Pas abdesit thot, unë nuk liroj gazra, por evrejt që pa dëshirë dalin si fluska. A prish kjo abdesin? Jo, nuk e prish abdesin. E ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith që shkon shejtani dhe i bën vezvese njerit mu në vendin ku dalin gazrat, duke ja bën një imagjinat, ja kriju njerit një imagjinat kënë se ai ka nxjerrë në gaz caktum. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos u bëni vezvese, as nëse jeni namaz, mos e prishni namazin pse e ke ndije që ata që e ke përmend ti, se ajo është vezvese prej shejtanit, përveç nëse ndjen zhurmë, do ka dal gazrat me za, ose erë të keqe. Vetëm çetër, neglizhoje këto taman apo totalisht këto kinse kanë dalë diçka. Kjo është thjesht vezvese prej shejtanit dhe mos ja vë veshje.